iki shorni mos. Dhe përveç kësaj, diçka tjetër çka shpresa është fokusu është realizimi i këtyre shamjave të mbledhura. Po, që për dedikim ka tek tek gratë që përdorin kemioterapi edhe kanë nevojë për shami. Uroj që mos të ketë nevojë hiç kur kërkosh, po këto janë raste që ndodhin. Jam taku me një përfaqësuese të Care for Kids Kosova, edhe i kom ofru tash kur ti mbledh me ja dërgu asaj që me i çun në për spitale ku ka nevojë.